Pas raportit të dashë për klimën e biznesit në vend, Partia Demokratike ka cilësuar Qeverinë Rama si më të korruptuarën në Europë. Sipas deputetes së zgjedhur të PD-s Jurita Tabaku, pengesa kryesore për ekonominë shqiptare është vetë qeveria. Pengesa kryesore për ekonominë është qeveria. Pengesa kryesore është Rama. Çka nis që nga procedurat korruptive, mungesa e konkurencës dhe deri tek mungesa totale e transparencës në procesin ligjor dhe në procesin e përcaktimit të taksave. Tabaku fton SPAK të hetoj korrupsionin e konstatuar edhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin e fundit. Shqiptarve duhet të rikthehet dinjiteti dhe një qeveri që punon për ta. Ndaj sot është një ditë e mirë që SPAK të filloi më në fund të bëj punën me korrupsionin e nivelit lartë që ka shndruar Shqipërinë në vendin më të korruptuar të Europës. Departamenti Amerikan i Shtetit e konsideron të vështirë klimën e të bërit biznes në Shqipëri për vitin 2021. Në raportin e dashë, thuhet se pavarësisht se ka një kornizë të mirë ligjore dhe përparim në reformën elektronike, investitorët e huaj e perceptojnë Shqipërinë si një vend të vështirë për të bërë biznes. Korrupsioni, veçanërisht në gjysor, mungesa e transparencës në tendera, konkurenca e pandershme, informaliteti, ndryshimet e shpeshta të legjislacionit fiskal dhe zbatimin e dopët të kontratave, renditen si probleme të vazhdueshme në Shqipëri.